Ekrem, shkërë, që të rrë, O Ekrem, shkoj nana. Të dashur të mi, jena këtu me një vend ku unë e gjithherë vi keshi me shumë zemër. E ka një histori jashtëzakonisht shumë interesante që ky vend. Për arsye se Ekremi o kon me nanën e vet. Edhe i ka thonë nanës vet: "O imam, prit këto." Edhe e shkreta nuk e ka di qysh, nuk ka shkallë këto, edhe kish hyp këto, në këto farë shkallë këto. Edhe kjo qënë përpjetë, edhe Ekremi i thot, hyp kjo gruja me thot: "A, Ekrem, shkërë, që të rrë, O Ekrem, shkoj nana." Ekremi, të ble diçka? Tha kjo piskat, o Ekrem, shkoj nana, nali o Ekrem. Ekremi tha, e ke po nana? Se Ekremi. Ekremi po se po, po nana hupi. Edhe kështu që tash ju tregoj diçka shumë interesante. Se O Ekrem, shkoj nana, rëqëte, o Ekrem, nana hupi. Ekremi shkoj, nana, për të përpjetë për të poshtë Ekremi dhe së gjojke. E, që kjo vend ka njerëz që këtë histori shumë interesante se kjo, kur e ka tregu njeri për herë të parë, unë e kam kesh me lutë zemrës, edhe për ime këtu s'ko shkallë, kështu dhe kamera, edhe këtu s'ko shkallë. A je shkreta ke shkytë në ta? Ah. Ekrem, nona shkoj. A që të kup, unë e kesh atje nalt, edhe vi që e nisha të piskata e plaka. Ekrem, nona shkoj, Ekrem, nalë, mare, ku më janë?